Nuk jo, e mendoj, nuk e mendoj që ka shanse reale Zoti Basha, jo. Po shanset e opozitës, kështu siç është, janë tërësisht artistike. Para Libi Demokratike, do jetë dikush 2-shi, 3-shi dhe 4-ra në këtë vend, po? 2-shi gjithmonë lideri i opozitës dhe këtu ka drejt zotëria. 2-shi lideri i opozitës është 2-shi politik në Shqipëri. Po momentin sot është Sali Berisha. Është Saliu, prandaj lufton aq fort dhe ka të qartë që nuk arrin ke 1-shi më. Ka një glas sillin. Po vetëm ka të drejtë Basha dhe tjetrat që të kapin dhe ta ulin Saliu të marrin 2-shin. Po le të marrin në burr, po nuk konkurrojnë asnjëherë për 1-shin. Ja prap këtu. Ta kanë rënë dakord që të rrin 2-shin. Po ka një fillim, po çdo gjë morë vin këtë im duke thënë mos shifesh dialektik mor burr. Po e shoh më këtë po të vëzon. Sot më sot. Po mund dalë Erlin 2-shi të bëhet çorri. Po nga 7-a ke 2-shi. Har garazh e hapur, nga 2-shi ke 1-shi, duhet një energji potenciale aq e madhe. Po unë çfarë thash? Sa duhet një që është sultani i lart, janë vjetë. Por duhet energji kuantike për ta bërë atë kërcimin. Po prandaj pra tu nuk lëre. Prandaj pa ky vend. Po le të garojmë për 2-shin, gara për 2-shin është e hapur. Po për 2-shin po. Nga 2-shi ke 1-shi duhet një shpërthim kuantik. Po për 1-shin, flet njëri për 1-shin mos do të rrisë, 1-shin e dim. Deri 2029 është. Po ora pyeti Erla, pyete ti, unë e di që ti e ke të qartë, që garash për 2-shin. Po bëjmë të pak. Teknik, 1 minutë. Po jo, po kjo ti e mbaroj. Jo mbaroj, e di që mbaroj. Ku ne do ketë fare rotacion direkt Galia. Jo, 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 një pyetje shkurt kam për ty. Tani, sipas këtyre zgjedhjeve, mbas zgjedhjeve të 14 majit kemi diskutuar a duhet mbaj përgjegjësi Sali Berisha, a duhet largohet e tjerë. Tani ky rikthimi i Bashës legjitimon në një farë mënyrë ndjes. 1 minutë. Ky rikthimi i Bashës legjitimon në një farë mënyrë edhe qëndrimin e Berishës atje. Pra, të dy, prezenca e të dyve mbaj njëri tjetrin. Në një farë mënyrë. Un mendoj që i gjithë ky presion i jashtëm që të mos kthehet Basha dhe të largohet Berisha, të dyja më duken të paqëndra. Po pra. Ky është një problem i brendshëm, qofti i PD-s Bashës, qofti i PD-s Berishës. Ktu jemi dakord me Krishtin. Un mendoj që për sa kohë kanë votues dhe njerëz që i ndjekin pas, është e drejtë legjitime qoftë Bashës kthehet, qoftë Berishës të qëndrojë politikë. Okej. Okay. Ai e mbështesin njerëzit dhe sa i mbështesin, ky është një debat tjetër. Po pra, çfarë mendojmë ne për të ardhmen e tyre? Por ata kanë të drejtë për sa kohë kanë mbështetës, qoftë Basha, qoftë Berisha, të jenë politikë. E qartë, Jani. Nuk nxjerrën me fort njerëzit nga. Sakt.